أشهد أن محمد رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أمرنا الله تجيث مشيش مت مشيروسد. Falënderimet i takojnë vetëm Allahut fuqiplot, paqja dhe bekimi i Allahut qofshin mbi të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të pastër dhe të nderuar, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të dashur, kaloi një javë nga muaji i madhnushëm i Ramazanit. Ky muaj i begat është e mira që robi sa më shumë ta shfrytëzoj kohën e ti me punë të mira, dhe ato janë të shumë llojshme. Mos me lon as i derë prej punëve të mira, vetëm se ne e bote me përfitu se Allahu subhanahu wa ta'ala të ka dhonë një mundësi shumë të mirë, duke të largu atë që të pengon nga punët e mira dhe nga veprat e mira, i cili është shejtani i mallkuar. Duke qenë se Allahu subhanahu wa ta'ala në këtë muaj të madhnushëm i prangos ato për besimtarët, pra je i qetë nga kjo anë. Një nga punët e mira që është e mira që robi ta shfrytëzoj sa më shumë në këtë muaj të madhnushëm të Ramazanit është istighfari, kërkimi i faljes, pendimi tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Çdo biri i Ademit është gjunahqar. Kullu ibn Adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Çdo biri i Ademit, thotë i dërguami Allahut sallallahu alaihi wasallam, është gabimtar. Është gjunahqar. Mirë po, gjunahqari më i mirë, ai gabimtari më i mirë është ai i cili pendohet tek Allahu subhanahu wa ta'ala dhe nuk bëhet kryeneç duke mos i kërku falje Allahut subhanahu wa ta'ala. Pra përderisa hym ke ky rreth që gjithë jemi gjunahqar, atëherë kemi nevojë edhe për shumë falje, që të kërkojmë sa më shumë falje tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra me shfrytzu mundësinë që të ka dhënë Allahu subhanahu wa ta'ala në këtë muaj, që ti të dalësh prej tij sa më i pastru, sa më i la, sa më larg gjunaheve. Dhe do të përmendim me lejen e Allahut subhanahu wa ta'ala disa nga mirësit e istighfarit. Istighfari është me i kërku Allahut subhanahu wa ta'ala që të të pastroj nga gjunahet, që të të pastroj ty Allahut subhanahu wa ta'ala nga gjunahet, edhe të ubja pëndimit e Allahut subhanahu wa ta'ala. Zotin me madhnin e vetë në librin e ti famlart dhe i dashmion sallallahu aleyhi sallam në traditën profetike ka përmend shumë mirësi të kësaj gjoje, kur robi nuk resht duke i bojë istighfar Allahut subhanahu wa ta'ala, duke i kërku falje ati. Ka qeni dashmion sallallahu alaihi wasallam njeriu më i mirë, njeriu më i devotshëm, ai i cili e kishte më frikë Allahun subhanahu wa ta'ala, ai që ishte më njohësi më i mirë i Allahut subhanahu wa ta'ala, dhe na mëson neve sa ai gjatë ditës bën të istighfar mbi 70 herë, në hadithet e tjera 100 herë. Dhe ka prej transmitimeve që thonë sahabët i numronin profetit sallallahu alaihi wasallam në një mexhlis, në një ndenjë, ishin duke rrit me profetin sallallahu alaihi wasallam, me thonë para yleje, para dreke, në këtë ndenjë i numroshin ati 100 herë, duke thonë estaghfirullah, estaghfirullahumma wa atubu ilaik. O Zot, më pastro nga gjunahet, unë pëndohem tek ti.
Pra kur njeriu më i mirë, njeriu më i pastër, njeriu me gradën më të lartë tek Allahu subhanahu wa taala e bën të këtë vepër. Çfarë duhet të themi ne? Që jemi larg kohës profetit sallallahu alaihi wasallam, edhe jemi akoma më të zhyt në gjunahe, në mëkate. Allahu boft khair. Për mirësive që ka istighfari, është sa Allahu subhanahu wa taala i jep robit jetë të mirë në dynja. Ta bën jetën të mirë. Sot Allahu subhanahu wa taala A'udhu billahi minash shaitanir rajim wa an istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'kum mata'an hasanan ila ajalin musamma. Dhe u tha atyre, kërkojni falje, lutjuni Allahut që t'ju pastroj juve nga gjunahet dhe pendohuni tek ai. Ju me tiakum me ta an hasana, ju bon juve që tjetoni jetë të mirë. Pra na urdhron neve Allahu subhanahu wa ta'ala, ti kërkojnë falja atit edhe na premton neve jetën e mirë në dynja. Vallahi mirësi vlezën dashën. I gjo tjetër, një mirësi tjetër, është pranimi i lutjes. Sa e sa robi mund t'i lutet Allahu subhanahu wa ta'ala, mirë pa edhe lutja dhe duaja ka ca regula. Në qofë se ti do të përfitosh për mirësive të duas, ose ti esh sa më afër pranimit të duas, duhet mundohesh që ti ti marrësh, ti ndjekësh të regula. Pre tyre është që ti ta bësh duan, ti drejtosh Allahut me abdes, po ti drejtosh mas një adhurimi. Mi po vlezën të lashun, gjynahet, ndoshta të pengojnë ty nga pranimi i duas. Pra duke qenë se ti, i lutesh Allahut subhanahu wa ta'ala, i kërkon ati që të të fali gjunahet, të të pastroj ty nga mëkatet, atëherë ti je më afër pranimit të duas. Dhe çfarë thot Allahu subhanahu wa ta'ala në surën Nuh? Çfarë thot Allahu subhanahu wa ta'ala? Fastaghfiruhu thumma tubu ilayh. Kërkojni falje atit dhe pendohuni tek ai, inna rabbi qaribun mujib. Me të vërtet Allahu subhanahu wa ta'ala thot inna rabbi, me të vërtet Allahu, me të vërtet Zoti qarib, është afër, mujib, i përgjigjet robit ti. Pra të tregon se Allahu subhanahu wa ta'ala ati që i bën istighfar e ka pranë, ka afër, i përgjigjet ati. Pra, të përgjigjet në istighfarit tatë, në kërkimit tatë të faljes, dhe nëse do, ti do t'i lutesh, masi ti kërkosh falje Allahu subhanahu wa ta'ala, do t'a gjesh që Allahu do t'i përgjigjet edhe lutjes tënde. Pra mirësi, mos rresht duke bo istighfar, shfrytëzoje muaj Ramazanit, mlidhi mirësit, je agjënueshëm, sidomos afër iftarit, më rrit, sa kur rrit duke bo muhabet, me rrit me bëj istighfar, estaghfirullah, estaghfirullah, estaghfirullah. Sa më shumë, sa më shumë, sa më shumë. Pastaj ngrej durët tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Kërkoj atit. Innehu rabbi qaribun mujib. Me të vërtet Allahu subhanahu wa ta'ala është afër, i përgjigjet robit ti. Gjithashtu vlezën dashun, istighfari është shkak që të zbresi shiu. Është shkak që të zbresi shiu. Të zbresin mirësit. Dhe të të japi Allahu subhanahu wa ta'ala fuqi në trupin tënë. Thot Nuhu alaihi salam, i thot popullit ti, ose për drejtojt Allahu subhanahu wa ta'ala me heq ato përgjësi, dhe më thonë që u mundu me popullin e ti, u mundu sa më shumë, ti thiri në rrugën e drejt. Dhe qëfar thot Nuhu? Fe kultu staghfiru rabbekum. Nuhu alaihi salam thot, fe kultu staghfiru rabbekum, innehu kana gaffara. Dhe i thash popullit tim, o Zot, kërkojni fali Allahut, kërkojni që t'ju pastroj nga gjunahat, innehu kana gaffara, me të vërtet, pa dyshim që Allahu i është falës.
Yursili sema alejkum midrara. Ti ja qoj ju qelin me bolik. Ja të zbresi shi me bolik. Wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Dhe t'ju japi juve, edhe kjo është një mirësi tjetër, fëmi, begati. Pa t'ju zbresi shiun, pa dhe t'ju japi fëmi, edhe kjo është një diçka, një mirësi tjetër e istighfarit. Pa, yursili samaa alejkum midrara, ju aqon juve qelin me bolik. A do në ti me pas mirësi? A do ti me t'i hap Allahu subhanahu wa ta'ala dyrët e riskut? Në është ta mund tjetë në i gjuna, a i cili të privon ty, të pengon ty nga risku. Dhe në një hadith, transmetohet nga profeti sallallahu alaihi wasallam, inna l'abda la yuhram ar-rizq bi dhanbi yusibu. Në është ta njëri prej robëve të Allahut, njëri prej jush, i pengohet, i ndalohet ati risku për shkak të një gjunahi që aje bënë. Pra kemi nevoj, në qofë se ti e sheh, se nuk po të hecin punët mirë, atë e shi se mos kena i gjuna, për të cili duhet pëndohë shumë. Pra saj mirë është, që robi mos të reshti duke bo i stighfar. Gjithashtu vlezën dashun, a i cili bon i stighfar shumë, ashtë shumë afer, mëshirës së Allahut subhanahu wa ta'ala. Në një ajet tjetër thot Allahu subhanahu wa ta'ala: "Wastaghfiru rabbakum", dhe kërkojini falje, pendoheni tek Allahu subhanahu wa ta'ala, "thumma tubu ilayhi inna rabbi rahimun wadud", me të vërtet Allahu rahim është i mëshirshëm. Wadud, e don atë që bën tobe dhe kthehet tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu i don të mirën robëve ti. A i cili afrohet tek Allahu subhanahu wa ta'ala një plëmb, Allahu afrohet i pash. Don që robi i ti të pëndohet, të afrohet. Mirë po shejtani don që ta devijoj, këtë mujë shfrytëzoj se Allahu subhanahu wa ta'ala ta ka largu. Prandaj vëllezër dashun, mos të rreshtim duke bëj istighfar sa më shumë. Duke i kërku tobe Allahut sa më shumë. Dhe ta shfrytëzojmë sa më mirë këtë mujt madhnushëm të Ramazanit. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të na i fali neve gjunahet tona. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të na bashkoj kështu si kurse jemi në xhenetet e larta, në derën Rejan, e cila është një derë të cilën e ka bo Allahu për agjënusit. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që t'i falit i mëshiroj muslimanat kudo ku janë. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. La ilaha illa Allah Muhammed Rasulullah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.